Oj, prej, pse e ka ndryshuar? Hyri me Benca zakonisht. Jo, po shumë nga këtë foton e ka të lezetshme. Tavlan. Ja, balla. Po Muhammed Veliu çfarë do të thosh? O, Mersin. Mersin, a jemi live? Ë? U shkruaj të atë grupi. Por Robina që mendon të se shoferi ballës ishte ligjvënës. Ti qashe? Se nuk e njifte, edhe kishte farë një ditë aty në Frasi. Personi. Ishte dukur kështu ky. Ishte dukur kështu dhe thonë të mamë që nga ka ligjvënësit të opozitë të re unë. Edhe ku personin aty. Një, dy, tre. A shqyr dole, mos në vono, hajde djallë. Ta shkruajmë kronikën telefonë dhe të shkojmë jetë. Po. Aty. Duam që ti merr një plan, prandaj s'ka afrohen. Mirë. Vetëm në hije. Po, në hije. Ne majtas jemi. Ku përqendruan diskutimet, zoti Balla? Çfarë ndryshimesh parashikohet në statutin e partisë? Faleminderit. Kryesia e Partisë Socialiste është njohur sot me ecurinë e deri tanishme të procesit të ristrukturimit total të partisë pas disa muajsh procesi zgjedhor, i cili ka filluar me zgjedhjen e drejtuesve të rinj në qelizat bazë të organizimit të partisë në çdo komunitet, pra në çdo fshat apo në çdo lagje qytetesh, për të ardhur me zgjedhjen e delegatëve të Kongresit. Kujtoj këtu që ne jemi partia e parë në vend, por dhe në pjesë
edhe më të madhe krahasuar me parti tjera në Europë, që kemi përqafuar idenë e bashkëdrejtimit mes grave dhe burrave, vajzave dhe djemve në bashkëdrejtimin e organizatave socialiste në gjithë territorin, për të garantuar një përfaqësim barabartë mes dy gjinive në strukturën organizative të partisë. Jemi në fazën që paraprin kongresin, po zhvillojmë një proces të transparent dhe demokratik në përzgjedhjen e kandidatëve për asamblenë e re kombëtare të partisë, e cila do të zgjidhet nga kongresi, ku dhe këtu garantohet tërësisht ekuilibrat dhe barazia gjinore, dhe pas nga Asamblea Kombëtare do të zgjidhet dhe struktura e re drejtuese e partisë, kryesia dhe sekretariati. Ndërkohë që pyetjes tuaj që lidhet me statutin, duhet ju them që Partia Socialiste e Shqipërisë është një parti shumë demokratike dhe ka një libër të rëndësishëm rregullash që garantojnë funksionalitetin, por që garantojnë edhe një organizim i cili e ka bërë këtë parti të jetë një parti fituese në shumë procese zgjedhore të zhvilluara në vend, por kemi synuar të bëjmë disa rregullime për të lënë që një pjesë e rregullave të partisë të jenë të reflektuara në librin e rregullave, por edhe në kodin zgjedhor të partisë, i cili merr një pjesë të caktuar të statutit dhe i sankcionon atë në kodin zgjedhor, modele këto që i kemi konsultuar me shumë parti fituese edhe në Europë. Pse zbehet roli i kongresit në këtë mënyrë dhe rritet roli i asamblesë? Ky është një perceptim i juaj, përkundërzi. Kongresi është institucioni më i lartë i partisë. Kongresi përcakton të gjithë rregullat, funksionalitetet dhe detyrat e çdo institucioni, por asnjë institucion të partisë nuk ndryshon kompetenca, nuk ndryshon mënyra e zgjedhjes, por sikur se ju thash, duke parë që dhe duke vlerësuar që statuti i partisë është si kushtetuta për një vend, në këtë frym kemi përshtatur dhe këto ndryshime të reja, të cilat do t'i paraqiten përfaqësisë Kongresit, i cili është një institucioni që ka të drejtën formale dhe institucionale për t'ja kaluar ato Kongresit. A do të shpallë Partia Socialiste në Kongres në një ndryshim në politikën e brendshme, për shembull për zgjedhjet parakohshme apo për reformë territoriale? Në Kongresin e partisë ne do të miratojmë dhe një agjendë të veprimtarisë dhe të aktivitetit politik të Partisë Socialiste. Bijem gjithë dakord që gjithmonë në këto 29 vite Kongreset e Partisë Socialiste të Shqipërisë kanë qenë momente të rëndësishme në jetën politike të vendit dhe në agjendën politike që do të miratojmë këtë vit do të ketë një lloj ndryshimi, do të quajmë, sepse agjenda politike nuk përmbyllet në 31/12/2020, por përmbyllet në 30 qershor të vitit 2021, afat brenda të cilit ne planifikojmë që të zhvillohen dhe zgjedhjet e përgjithshme parlamentare të vitit 2021, kështu që edhe kjo pyetja juaj e ka hershme merr një përgjigje përfundimtare dhe unë do të bie rehat në këtë lloj pyetje për të paktën sa i bie 13 muaj. Zoti Balla, gjithsesi, a do ushtroj Partia Socialiste një presion pozitiv tek Presidenti i Republikës për sa i përket zhvillimit të zgjedhjeve lokale në ato bashki ku nuk ka kryetar? Unë kam dhënë përgjigjen për këtë çështje. Presidenti i Republikës ka qenë dhe mbetet në mos zbatim të detyrave kushtetuese që ai ka. Zoti President është vënë ndjeni nga institucionet përkatëse vendore, sikurse është prefekti i Qarkut në Qarqit përkatëse, lidhur me vakancën e krijuar. Është Presidenti i Republikës që duhet të zgjohet dhe të respektojë kushtetutën. Zoti Balla, çfarë po ndodh në Shkodër? Përveç kryetarit të bashkisë që ju mungon, nuk keni zgjedhur as kryetarin e Partisë Socialiste. Keni probleme me strukturën? Është e kundërta, është e vërtetë asaj që thoni ju. Edhe për këtë çështje kemi diskutuar. Nga strukturat e partisë kemi marrë një sër kandidaturash, shumë reputative dhe shumë intelektuale që të përfaqësojnë denjësisht popullin e nderuar të Shkodrës dhe strukturën tonë të partisë. Jemi duke diskutuar, unë kam bërë një raportim në kryesinë e partisë në cilësinë e sekretarit përgjithshëm edhe për gjendjen e partisë në Shkodër dhe shumë shpejt ne do të kemi edhe aty
një drejtues të Partisë Socialiste që të përmbushi pritshmëritë e strukturës së Partisë Socialiste, por dhe të kënaqë vlerësimin e popullit nderuar të A Shkodrës. keni gati një propozim për të deleguar të qarkut të Shkodrës, për të folur për kryetarin e partisë për degën, por për qarkun, për drejtuesin e qarkut? Ju jeni gazetar me eksperiencë dhe besoj që bijem dakord që pas datës 29 shkurt ne do të kemi asamblenë e re kombëtare dhe kryesinë e re të partisë. Dhe në këtë kontekst me ndryshimet dhe me fillimin e një mandati të ri të kryesisë partisë, ai do të jetë dhe momenti kur padyshim që dhe në Shkodër do të kemi një drejtues të ri politik. Shumë faleminderit për Uçimi. Shpirta. Uçimi. Ne kedi. Po, në hije. Ne majtas jemi. Ku përqendruan diskutimet, zoti Balla? Çfarë ndryshimesh parashikohet në statutin e partisë? Faleminderit. Kryesia e Partisë Socialiste është njohur sot me ecurinë e deri tanishme të procesit të ristrukturimit total të partisë pas disa muajsh procesi zgjedhor. Ne majtas jemi. Ku përqendruan diskutimet, zoti Balla?
Çfarë ndryshimesh parashikohet në statutin e partisë? Faleminderit. Kryesia e Partisë Socialiste është njohur sot me ecurinë e deri në tanishme të procesit ristrukturimit total të partisë pas disa muajsh procesi zgjedhor, i cili ka filluar me zgjedhjen e drejtuesve të rinj në qelizat bazë të organizimit të partisë në çdo komunitet, pra në çdo fshat apo në çdo lagje qytetesh, për të ardhur me zgjedhjen e delegatëve të Kongresit. Kujtoj këtu që ne jemi partia e parë në vend, por dhe në pjesë edhe më të madhe krahasuar me parti tjera në Europë, që kemi përqafuar idenë e bashkëdrejtimit mes grave dhe burrave, vajzave dhe djemve në bashkëdrejtimin e organizatave socialiste në gjithë territorin, për të garantuar një përfaqësim barabartë mes dy gjinive në strukturën organizative të partisë. Jemi në fazën që paraprin Kongresin, po zhvillojmë një proces të transparent dhe demokratik në përzgjedhjen e kandidatëve për asamblen e re kombëtare të partisë, e cila do të zgjidhet nga Kongresi, ku dhe këtu garantohet tërësisht ekuilibrat dhe barazia gjinore, dhe pas nga Asamblea Kombëtare do të zgjidhet dhe struktura e re drejtuese e partisë, kryesia dhe sekretariati. Ndërkohë që pyetjes tuaj që lidhet me statutin, duhet ju them që Partia Socialiste e Shqipërisë është një parti shumë demokratike dhe ka një libër të rëndësishëm rregullash që garantojnë funksionalitetin, por që garantojnë edhe një organizim i cili e ka bërë këtë parti të jetë një parti fituese në shumë procese zgjedhore të zhvilluara në vend, por kemi synuar të bëjmë disa rregullime për të lënë që një pjesë e rregullave të partisë të jenë të reflektuara në librin e rregullave, por edhe në kodin zgjedhor të partisë, i cili është merr një pjesë të caktuar të statutit dhe i sankcionon ato në kodin zgjedhor, modele këto që i kemi konsultuar me shumë parti fituese edhe në Europë. Valla, pse zbehet roli i Kongresit në këtë mënyrë dhe rritet roli i asamblesë? Ky është një perceptim i juaj, përkundrazi. Kongresi është institucioni më i lartë i partisë. Kongresi përcakton të gjithë rregullat, funksionalitetet dhe detyrat e çdo institucioni, por asnjë institucion të partisë nuk ndryshon kompetenca, nuk ndryshon mënyra e zgjedhjes, por sikur se ju thash, duke parë që dhe duke vlerësuar që statuti i partisë është si kushtetuta për një vend, në këtë frym kemi përshtatur dhe këto ndryshime të reja, të cilat do t'i paraqiten përfaqësisë Kongresit, i cili është një institucioni që ka të drejtën formale dhe institucionale për t'ja kaluar ato Kongresit. A do të shpallë Partia Socialiste në Kongres në një ndryshim në politikën e brendshme, për shembull për zgjedhjet parakohshme apo për reformë territoriale? Në Kongresin e partisë ne do të miratojmë dhe një agjendë të veprimtarisë dhe të aktivitetit politik të Partisë Socialiste. Bijem gjithë dakord që gjithmonë në këto 29 vite Kongreset e Partisë Socialiste të Shqipërisë kanë qenë momente të rëndësishme në jetën politike të vendit, dhe në agjendën politike që do të miratojmë, këtë vit do të ketë një lloj ndryshimi, do të thonë, sepse agjenda politike nuk përmbyllet në 31/12/2020, por përmbyllet në 30 qershor të vitit 2021, afat brenda të cilit ne planifikojmë që të zhvillohen dhe zgjedhjet e përgjithshme parlamentare të vitit 2021, kështu që edhe kjo pyetja juaj e ka hershme merr një përgjigje përfundimtare dhe unë do të bie rehat në këtë lloj pyetje për të paktën sa i bie 13 muaj. Zoti Balla, gjithsesi, a do shtroj Partia Socialiste një presion pozitiv tek Presidenti i Republikës për sa i përket zhvillimit të zgjedhjeve lokale në ato bashki ku nuk ka kryetar? Unë kam dhënë përgjigjen për këtë çështje. Presidenti i Republikës ka qenë dhe mbetet në mos patim të detyrave kushtetuese që ai ka. Zoti President është vënë ndjeni nga institucionet përkatëse vendore, sikurse është prefekti i Qarkut në Qarqit përkatëse, lidhur me vakancën e krijuar. Është Presidenti i Republikës që
duhet të zgjohet dhe të respektojë kushtetutën. Zoti Balla, çfarë po ndodh në Shkodër? Përveç kryetarit të bashkisë që ju mungon, nuk keni zgjedhur as kryetarin e Partisë Socialiste. Keni probleme me strukturën? Është e kundërta, është e vërtetë asaj që thoni ju. Edhe për këtë çështje kemi diskutuar. Nga strukturat e partisë kemi marrë një sër kandidaturash, shumë reputative dhe shumë intelektuale që të përfaqësojnë denjësisht popullin e nderuar të Shkodrës dhe strukturën tonë të partisë. Jemi duke diskutuar, unë kam bërë një raportim në kryesinë e partisë në cilësinë e sekretarit përgjithshëm edhe për gjendjen e partisë në Shkodër dhe shumë shpejt ne do të kemi edhe aty një drejtues të Partisë Socialiste që të përmbushi pritshmëritë e strukturës së Partisë Socialiste, por dhe të kënaqë vlerësimin e popullit nderuar të Shkodrës. A keni gati një propozim për të deleguar të qarkut të Shkodrës, për kryetarin e partisë për degën, por për qarkun, për drejtuesin e qarkut? Ju jeni gazetar me eksperiencë dhe besoj që bijem dakord që pas datës 29 shkurt ne do të kemi asamblenë e re kombëtare dhe kryesinë e re të partisë. Dhe në këtë kontekst me ndryshimet dhe me fillimin e një mandati të ri të kryesisë partisë, ai do të jetë dhe momenti kur padyshim që dhe në Shkodër do të kemi një drejtues të ri politik. Shumë faleminderit për Mas tô primeiro até.
que é meta você trouxe aí canal comigo. Aí esse dedo fica virando. Tá muito na plata. Aí você vai fazer um time Os filhos do mundo se atacar ali, se atacar ali, o tamanho não você tinha sei que tinha uma na tua geral, foi mexer na dia shogun tima tu legini que a mão na buzdun ele ama hanen jida e mona jida ela hiu até se capaz de para e eu me sacar assim até foi uma bem assim se que